Bashkia e Maliqit është e para në rang kombëtar, e cila do të ofrojë shërbime të standardeve bashkohore të institucioneve qendrore së bashku me shërbimet bashkiake. Qendra ndodhet brenda Bashkisë së Maliqit, ku do të ofrohen rreth 200 shërbime për qytetarët, të cilat më parë ata duhet i merrnin në Korçë. Zëvendës kryeministria Senida Mesi ka qenë e pranishme në inaugurimin e qendrës, duke e cilësuar si një tjetër hap të rëndësishëm në reformimin e shërbimeve publike. Kemi filluar trajnimin e plot 1500 administratës publike që punojnë pikërisht në vizë në linjën e parë të shërbimit, për etikën e komunikimit, për kujdesin e qytetarve dhe për shërbimin dhe qytetarve. Njëkohësisht, shefave të këtyre stafit ka filluar një trajnim për leadershipër, për motivimin e stafit, me qëllim që të ndryshojmë një herë e mirë dhe nga ana rrejësore dhe edukatën e punës. Unë kuptoj që është e vështirë sepse të ndryshosh edukatën e një korporate me 100-200 vetë do kohën do 2-3 vite. Imagjinoni të ndryshojmë kulturën dhe edukatën e punës për 100.000 administratë publike që ne kemi të shpërndarë në gjithë territorin e Shqipërisë. Por asgjë nuk është e pamundur. Dhe fati që jemi sot këtu në Maliq me një zyrë e cila mendojmë që do i ofrojmë qytetarëve të Maliqit një shërbim me standarde europiane nga njëra anë, transparente nga ana tjetër, do i reduktojnë kohën, nuk kanë pse më qytetarët e Maliqit të shkojnë në Korçë për të marrë shërbime, po do rrinë këtu, do kërkojnë llogari këtu, dhe në këtë kuadër, duke qenë edhe një zyrë mendales, do marrin dhe shërbimet e qeverisjes lokale, me qëllim që srollatit atij qytetari, humbja ditës së punës, apo pagesa e transportit, qoftë makinën personale, karburantit, apo me taksi, apo me furgon, tjenë kostët të reduktuar për qytetarin. Për kryetarin e Bashkisë së Maliqit Gëzim Topçiu, kjo qendër është një mundësi e mirë për të qenë më afër qytetarëve dhe për t'u ofruar shërbime më cilësore. Është një moment i themelimit të shërbimeve që Bashkia e Maliqit ka ndërtuar me qeverinë shqiptare dhe besoj se ardhmja do të jetë për shërbime sa më afër njerëzve, sa më afër qytetarëve, me shërbime sa më cilësore dhe më afër tyre. Pritet që gjatë vitit ardhshëm të çelen edhe disa qendra të ofrimit të shërbimeve të integruara në bashki të tjera të vendit.